Ndërku kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka pritur në Prishtinë deputetin Gjerman Thomas Hecker, i cili është raportues për Kosovën në Bundestag. Ata folën për zhvillimet politike, por edhe për bashkëpunimin ndërpartiak mes PDK-s dhe FDP-s Gjermane përmes aktiviteteve të përbashkëta me Fondacionin Fredrik Nauman. Me këtë rast, Krasniqi tha se kjo është një moment kyç për Kosovën dhe një mundësi për ta rikthyer fokusin tek politika e përgjithshme që sipas tij ndërton një të ardhme më të mirë për të gjithë. Deputeti